Shkolla profesionale Hamdi Bushati po përballet me një bum kërkesash nga ana e nxënësve. Drejtoria Jasmina Lumana i thotë se janë regjistruar 180 nxënës, ndërsa kapaciteti maksimal i pranimeve është 230. Regjistrimet do të vijojnë deri me datën 30 shtator. Mbështetja e madhe e bizneseve dhe hotelerive ka bërë që nxënësit të kenë kërkesa të shumta drejt degës së hotelerit turizmit. Sot në fakt është dita e parë e zyrtar regjistrimeve, por ne kemi bërë para regjistrime gjatë gjithë sezonit veror. Kemi regjistruar deri tani 180 nxënës, duke menduar që kapaciteti i shkollës është diku 200-230 veta, patjetër që kjo është një shifër mjaft inspiruese. Ndoshta edhe në varësi të bizneseve që na mbështesin, edhe të promovimit apo fokusit që ne patëm me vitin e kaluar, gjitha këto të ndikuara, nxënësit kryesisht po kërkojnë degën drejtimin e hotelerit turizmit. Këtë vit për mos t'ja ulur vlerën edhe drejtimeve të tjera që janë mjaft drejtime të mira që shkolla ofron, ne do të fokusohemi më së tepërmi tek drejtimi konfeksion dhe drejtimi ekonomik, duke vazhduar në paralelisht edhe me drejtimin hoteleri turizëm. Përveç bizneseve në Shkodër, ambasada zvicerane vijon edhe këtë vit shkollor të jetë mbështetëse në disa projekte. Që nga nëntori vitit të kaluar, ne mbështetemi gjithashtu nga projekti Skills for Job, aftësi për punë, është një projekt i ambasadës zviceriane, një projekt i cili po investon jo vetëm me bazën materiale, por gjithashtu me trajnimin e mësuesve, me mundësitë e nxënësve për të ndjekur praktikat profesionale, por në mbështet me aktivitetet që shkolla zhvillon gjatë vitit shkollor. Kemi pasur mbështetje shumë të mirë nga projekti. Gjithashtu, një mbështetje shumë e madhe dhe e vlefshme për shkollën është mbështetja e bizneseve. Stafi i shkollës ka nisur përgatitjet prej muajsh, ku rreth 900 nxënës të klasave të 9-ta janë njohur me zhvillimin e karrierës pranë kësaj shkolle. Kjo ka bërë që nxënësit të kenë një huri të qartë mbi atë se çfarë do të zgjedhin për të studiuar.